secondo il giocattolo. Oh, yes, it's very interesting. Pas suksesit të arritur në skenën e teatrit Andon Zako Çajupi në qytetin e Korçës, tet femra me regji të Driada Dervishit dhe interpretim të Ylka Mujo, Solta Dakut, Zamira Kitës, Raimonda Bulkut dhe shumë aktoreve të tjera ka korur sukses në skenën e teatrit kombëtar dhe atë të Durrësit, duke qenë padyshim një prej shfaqjeve më të kërkuara në vitet e fundit. Për drejtoreshën e teatrit Andon Zako Çajupi, suksesi është i gjithanshëm, por interpretimi i aktoreve të njohura e ka bërë shfaqjen shumë më tepër të kërkuar nga ardhshësit korçar, tiranas dhe dursak. Pas këtyre shfaqjeve gjithnjësi pas Kitës, tet femrat pritet që të shfaqen edhe në disa qytete të tjera të vendit, por edhe për shqiptarët e Maqedonisë dhe të Kosovës. Të them të drejtën, kemi ndjerë një kënaqësi të jashtëzakonshme, të madhe. Jo vetëm që salla ishte plot, por njerëz që ngeleshin jashtë nuk merrnin dot bilet dhe që ditën e fundit si në Tiranë dhe në Durrës ne lam shumë njerëz që nuk mundën ta shohin tet femrat. Gjithsesi, në planet tona të ardhme është edhe rikthimi në kryeqytet, edhe në qytetin e Durrësit, pse jo? Dhe një turne në qytetet tjera që kanë filluar të na kërkojnë shumë, Elbasani, Vlora, dhe shpresojmë që do të shkojmë edhe në Fier. Mendoj që kjo shfaqje do të udhtojë edhe për tek kufive në Maqedoni dhe Kosovë, sepse duam që të prekim Tetovën, Shkupin dhe Gjakov, Gjilan, Ferizaj dhe Prishtinë. Kjo ishte një komedi, njerëzit kanë nevojë të qeshin, populli ka nevojë të largohet nga prekupimet dhe problemet e shumta që kanë jetën e vet të përditshme. E para, e dyta është një komedi që ka vetëm femra. Dhe nuk e di pse femra në art zë një vend shumë të rëndësishëm dhe intrigon shumë. Një sukses i tillë i arritur me 8 femrat për trupën e Korçës është vlerësimi më i madh në vitet e fundit. 8 femrat është dhënë 12 net në Tiranë dhe 5 net në teatrin e Durrësit, ndërsa Vion të shfaqet edhe në teatrin e Korçës.